mas kësaj paranteze që bëra, është që më duket se këto tre dronët janë bërë thjesht për t'i bërë një qok miqve tanë turq, se nuk më duket se ka ndonjë plan që ta njohim si shoqëri për sa i përket modernizimit edhe strukturimit me armatime të ushtrisë tonë, që të themi që në mozaikun luftarak të pritshëm që kemi rënë dakord të kemi për ushtrinë tonë, u futën këto tre dronët, do futen ja tre katër të tjerë, mund të merren disa armatime të tjera, ne jemi krejtësisht errësirë. Do jemi krejtësisht të pa informuar për këtë. Nuk e dim se ku po synohet, çohet ushtria jonë dhe për çfarë. Pra ju me drejt bëni pyetjet ku do t'i përdorim. Është thënë gjithë tashti, sa kam ndjekur nga mediat, deklarata të qeveritarëve tanë, që këto dron nuk është e thënë që do të përdoren se s'bën në fushën luftarake, mund përdoren edhe për qëllime të tjera civile,